On this day. 1861, ditëlindja e James Naismith, shpikës i basketbollit. 1863, lindi Francis Ellingwood Abbott, filozof amerikan. 1880, ditëlindja e Robert Musil, letrar austriak. 1883, Nasta Rojc, piktore kroate ka ditën e lindjes. 1921, lindi James Jones, novelist amerikan. 1928, ditëlindja e Ivan Dalma Markovic, futbollist dhe trajner kroat. 1930, lindi Antun Dubravko Jelcic, politikan dhe letrar kroat. 1952, Michael Cunningham, shkrimtar amerikan, ka ditën e lindjes. 1953, Zeljko Jerkov, ish basketbollist kroat. 1972, ditëlindja e Rebecca Romijn, aktore amerikane. 1988, Emma Stone, aktore amerikane ka ditën e lindjes. 1990, lindi André Schürrle, futbollist gjerman. On this day.